I kthehemi të dashur miq, mi mbrëma dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites. Këtë të hënë ka nisur viti i ri shkollor, i cili për shkak të pandemisë ka vendosur nxënësit dhe mësuesit përballë masave anti-Covid. E në fakt, sipas rregullave të reja të anti-Covid dhe sipas kapaciteteve të shkollave, janë vendosur edhe disa skenare të mundshme që mund të zbatohen për mësimdhënien. Si do të jenë këto skenare? Pikërisht për këto skenare do të flasim sot me një panel ekspertësh të fushës arsimit. Por fillimisht unë juftoj të ndiqni një insert dhe më pas rikthehemi në studio për t'u prezantuar me të ftuarit e mi. Miq të vizionit të pasdites, sot shënon data 27 shtator dhe është pikërisht dita ku nis mësimin sistemi parauniversitar. Ne në fakt tani jemi në një nga rrugët e Tiranës, por do të shkojmë në ambientet shkollore për të pyetur nxënës, prindër se si ka nisur ky vit i ri shkollor. Për të tjera, na ndiqni, le po shkojmë. Si u duk zbatimi rregullave ditën e parë të shkollës? Me thënë të drejtën, fëmia im është turni i tretë. Dhe ne kemi ardhur që të flasim me zyshën kujdestare dhe me drejtoreshën, sepse orari deri në orën 6:30 është shumë vonë për fëmijët. Vitin e kaluar, kaluan pa bërë asnjë gjë tjetër përveç shkollës, i mohuam të gjitha kurset, gjutë huaja, do më thënë jeta stopoj, dhe për këtë gjë ne e kuptuam shumë mirë. Por si vjet nuk më duket fare drejt që fëmijët të vazhdojnë me turne, ndërkohë që në Shqipëri dhe në Tiranë është çdo gjë e hapur. Organizohen koncerte, organizohen opera, të cilat nuk kanë asnjë kusht për mbajtjen e maskave apo të masave të Covidit. E di që është një situatë shumë e vështirë, do ta përballojmë të gjithë bashkë ashtu siç dhe e kemi përballuar, por jo në kuriz të fëmijëve. To çfarë turni është nipi? Turni ditë. A nuk të shqetëson fakti që është bërë shkolla me 4 turne nga vendimi i Ministrisë së Arsimit? Sigurisht që më shqetëson, po tani kshu këto janë kushtet tona, nuk i ndryshojmë dot neve. Jam në vit të dytë. Ti dytë në çfarë shkolle? Tek Ismail Qemali. Atëherë, si funksionon? Çfarë turni e ke mësimin? Turne kam të javë turni i dytë, javën tjetër turni i parë. Do të thonë nuk më pëlqen fare kjo mënyra, po nuk kemi çfarë të bëjmë. Më mirë kështu se sa online komplet. Në klas 4. Si është mësimi e turni i parë, turni i dytë? Turni i dytë. Do vi ta marr për 2 orë gjë në vetë stan Leverdis fare. Tani ke ardhur në shkollë apo e mbarove turnin? Jo, jo tash po vi. Çfarë klase je? 4-tën. Edhe çfarë turni je? I dytë. E ke po e nis me shumë dëshirë këtë vit apo jo? Më mirë sa online. Po, më mirë se online, po. Jemi me dy turne dhe jemi me ftushmërisht të stresuar, të lodhur, bëjmë vara vingo, orari 18 është hajde deri diku i pranueshëm se kemi ditën para, orari 11:01 është sfilitës, ose duhet të marrim një fugon që të merret me fëmijën, ose vetë duhet lëjmë punët që të shkëputemi për të bërë transportin e fëmijës. Për prindrit është sfilitës, se nuk e imagjinoj dot nëse mundi kemi të dy fëmijët kështu, kur të rritet djali, të bëhet ai me dy turne, i bie që dikush duhet lëj punën që të merret me transportin e fëmijëve. Nuk është e drejtë. Si ishte dita e parë shkollës? Shumë mirë. Çfarë mësove sot ti? Diturin dhe gjuhën. Viti parë gjimnaz. Viti parë gjimnaz. Nuk jeni futur akoma apo jo? Jeni turni i dytë. Po. Turni. Si ju duket ky vendimi që ta zhvilloni shkollën për shembull në turn të dytë apo të tretë? Në turnin e dytë mirë më duket. Më mirë online apo që u kthyet në ambientin fizik? Më mirë në ambient fizikisht. Edhe pse është mësimi më i shkurtuar, a beson se do mësosh mjaftueshëm në orar të shkurtuar? Më mirë në fizikisht në shkollë në orar të shkurtuar sesa online. Këto ishin dhe mendimet e prindërve dhe të fëmijëve. Sot do ta diskutojmë gjëra gjatë. Menjëherë prezantoj panelin tim, do ta nis me zonjën Valbona Nathanaeli, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Ekspert e arsimi, kemi qenë edhe vitin e kaluar bashkë, kështu që sot do ta diskutojmë pas një viti. Çfarë ka ndodhur? Duhet se do flasim për të njëjtat probleme. Okej. Okay. Një vit pas. Do të shohim çfarë do ndodhi. E shtu me ne Suela Koshibellini, që është drejtuese e organizatës Vizion OJF. Faleminderit e dashur që je këtu. Kënaqësi që jam sot këtu për të folur për një temë shumë delikate. Faleminderit edhe ty. Elsa Skënderi, pedagoge në UT. Elsa, përshëndetje. Përshëndetje. Mesi. Ndërkohë në Skype do të kemi edhe një mësues në fshatin Mokër të Pogradecit për të na thënë çfarë ka ndodhur sot pikërisht në shkollën ku ai punon. Sali Tora është me ne. Zoti Tora, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Faleminderit për festën.
Faleminderit, kënaqësi që jeni sonte me ne. Atëre, fillimisht do bëj disa pyetje teknike për të parë nëse ato masat anti-Covid, siç quhen, janë të sakta dhe a kanë cunguar, siç thuhet, edukimin e fëmijëve. Zonja Valbona, mund ta nis me ju. Po, faleminderit. Në fakt, kur flasim për masa anti-Covid, të gjithë pranojmë ose jemi dakord që do merren masa. Sigurisht jemi të ndërgjeshëm, jemi në një situatë pandemie, diku më pak, diku më shumë, por këto masa duhen marrë. Nga ana tjetër, një vit mbas kësaj pandemie, ne të fillojmë vitin shkollor me të njëjtin skenar, kjo po që është e pafalshme. Domethënë, nga një anë kemi që si shoqëri ne kemi filluar, domethënë jemi bërë më të përgjegjshëm, më të ndërgjeshëm për përdorimin e maskave, për sëmundjen, për njërën për tjetër. Domethënë, gjithë problematikat që ka kjo situatë, shkolla, si të thuash, nuk ka ecur në të njëjtat hapa me shoqërinë. Shoqëria ka bërë një vit përpara, ndërsa shkolla ka mbetur po një vit pas, sepse edhe vjet ne filluam me të njëjtët skenar vitin shkollor. Edhe vjet ne parashikuam problemet që do kishim, problemet që kishin të bënin me mësimin, jo të përshtatshëm, me dijet jo të përshtatshme që do merreshin, me fëmijë që do sorollateshin, me prindër të mërzitur, me ndimbje koke se ku do i mbajnë fëmijët, gjitha këto probleme që ka ky lloj mësimi. Dhe ndërkohë ne i mbajt, koha tregoi që këto probleme ishin të vërteta, dhe ne një vit më pas ne vim prapë me të njëjtët skenar. Do të thonë, është ruajtur një lloj status quo gjatë gjithë kësaj periudhe, nuk është marrë asnjë mas, nuk ka ndryshuar asgjë, dhe kjo është fatkeqësia jonë. Dhe kur i themi këto probleme, dua ta hapse parantezë sepse besoj edhe kolegët që kam në panel edhe juve vetë si televizion, kur i ngrejmë këto probleme nuk do të thotë që po kritikojmë ose është një problem, është një shqetësim i përgjithshëm, ne po japim zë një shqetësimi. Nuk mund të kur ngrejmë shqetësime të tilla të ketë pro dhe kundra. Ne të gjithë duhet jemi në një vifronti. Të jemi të gjithë bashkë të ngrejmë, të flasim në korë, sepse në fund fundit po flasim për fëmijët, po flasim për arsimin, po flasim për një temë që prek shoqërinë. Nuk ka në një shoqëri si që janë të ndarë, tashi sepse në qofse në shkollat publike, kryesisht të janë problemet e shkollave publike. Në shkollat publike mësimi po bëhet i cunguar, fëmijët që në 10 e gjysë i përzejnë nga shkolla dhe i çojnë në shtëpi. Në shkollat private çdo gjë vazhdon normalisht. Pra kjo ndodh vetëm tek shkollat publike. Po, por kur të dalin nesër në shoqëri, këta që kanë mësuar në shkolla private dhe këta që kanë mësuar në shkolla publike, nuk do të jenë më veç e veç. Të gjithë pjesë e një shoqërie do të jenë. Kemi në fakt dhe çdo lloj cungimi në edukim, patjetër që i cënon të tërë, nuk është të do mbetet i izoluar vetëm tek këta që u edukuan më keq apo më mirë. Çdo lloj gjë është lidhur. Patjetër të gjitha janë të lidhura zinxhir me njëra tjetër. Që të mbyllësh syt në një situatë të tillë për mua është e pafalshme. Suela ti madje bën edhe një postim për këtë gjë, për edukimin që në fakt është kundër edukimit ky sistem i ri i masave. Unë kështu besoj. Postimi është një besim personal ndaj asaj çfarë na shohin syt edhe çfarë ndjejmë për ditë. Pra nëse ne nisëm tek fjala që kemi shkollat publike që kanë një lloj standardi aktrimi. Më vjen keq kur dëgjoja sot në mëngjes që mësuesja thoshte ose drejtoresha një shkolle shpreshe dhe thoshte tash fëmijët janë mësuar të ecin në 1 metër e gjysmë largësi. Me seriozisht domethënë ku t'ja thua? Unë e kuptoj që ti duhet ta thuash, po ti duhet kesh aq kurajë që mos ta thuash, sepse nëse ti e thua këtë, po më tregon mua që ti po deformon fëmin tim. Ti po e çorienton asnjë për mos qenë social. Një fëmijë nuk është marionet. Nuk lëvizet njëherë 1.5 metra se don ti si mësuese për këtë rregulla. Kështu që unë realisht besoj që këto janë kundër edukimit, kundër shkollimit. Dhe nëse ne flasim për një standard dhe në momentin që shkollat private nuk e aplikojnë, atëherë pse ne duhet kemi 2, 3, 5 standarde? Kush është arsyeja që nuk funksionon diku tjetër? Kan këtë luksin që fëmijët nëpër klasa i kanë me më pak. Nuk është pikërisht kjo është zgjidhja. Pra, publiku në vend që të imitoj të themi privati. Pra, këtu doja dilja. Pra, ja ku e kanë shembullin e qartë, edhe nëse nuk po duan ta ndryshojnë, ja ku e kanë shembullin e qartë që janë shumë shkolla private, jo vetëm në Tiranë, se janë gjithë Shqipërinë që funksionojnë. Fëmijët aty shkojnë që në mëngjes dhe rrinë deri në orarin e plot, bëjnë mësim sepse kanë këtë distancë. Në mos këto, ja dhe shkolla shtetërore që janë në vendet e tjera, mësimin mos e cëna. Mos e kthej një mësim 30 minutësh dhe një plan të reduktuar ku s'mban. Dhe me 4 turne, 30 minuta dhe 4 turne. Kemi edhe 4 turne në disa shkolla. Dhe të mos dhe mendojnë që në orën 7 darkës një fëmijë do përthit dije. 7 darkës asnjëri nga ne nuk e bën dot. Po të mos harrojmë që së pari një herë nëse rrisim që nga zana fillla, viti i ri akademik, viti i ri shkollor u shty.
dhe askush nuk ditën a thot që ndodhi me shifrat e infektimit gjatë kësaj periude. Përse u shtyvi viri akademik? Duhet të shfrytëzohej periuda e muajit shtator dhe fëmijët të ktheheshin në shkollë. Edhe personalisht si një fëmijë që sot e çoj si një nën që sot e çoj fëmijën për të parë në shkollë, ishte për ne ishte një sfidë shumë e madhe. Unë do ta çoja fëmijën tim me nëse do kisha mundësi zgjedhje dhe një arsim shtetror, një arsim publik cilësor, nuk do ta çoja fëmijën tim në një shkollë private, por jam e detyruar të bëj kështu sepse oraret e shkollës nuk përputhen asnjëkundi me oraret e punës. Mendoni pak një fëmijë që kthehet se çfarë stërmundimesh, po edhe kosto ekonomike ka një familje që duhet të gjej after school ose që duhet të konsiderojë në çdo rast mundësinë për shkollë private. Sepse nuk arrin që të jetë në kohë në shtëpi për fëmijën e vet. Pastaj mendoni se çfarë i bën psikologjisë një fëmije nëse do të qëndrojë vetëm në shtëpi, se ka një pjesë të fëmijëve, se ne mendojmë vetëm realitetin mirë, 2-3 familje që e kanë gjendën ekonomike dhe mund edhe ose do ta bëjnë një sakrificë, do ta çojnë edhe në after school, edhe do ta çojnë në një shkollë private, duke sakrifikuar gjithmonë shumë. Po ata që nuk e kanë mundësinë, ata i mbyllin në kyçin fëmijët në shtëpi. Dhe mendoni pak se çfarë i ndodh psikologjisë së një fëmije që do të rri kyçur në shtëpi. Çfarë do të ndodh? Le më pastaj se këto janë procese që shkojnë bashk. Çfarë do të rri në shtëpi, do të merret me telefonin celular, me tabletin, do të qëndrojnë në internet. Një vit përpara me tablet ishin me tablet dhe nuk u munduan. Por edhe për të shtyrë kohën se një fëmijë që nuk ka kujdesin e prindërve, do të rri në telefon edhe do të shpenzoj kohë, do i rri në YouTube, do loz lojra. Pra cili mund të jetë skenari më i mirë i mundshëm? Në kohën e Verogjës puna më e lodhshme që mund të ishte ishte puna me turne. Gjithta që punonin me turne, turni parë, turni dytë, sa të lodhur jemi. Tashi, 30 vjet demokraci, dhe fjala parë që kanë mësuar fëmijët që kanë vajtur klasë parë, ishte me çfarë turni je? Fjala turni. Fjala turni. Çfarë turni je? Turni parë apo turni dytë? Është sinqerisht e trisht. Po duhet të thotë pak prindrit kanë filluar të gjejnë zgjidhje të detyruar nga ahli, ndonse të gjithë parametrat e ekonomisë tregojnë për një rënje të ardhurave në Shqipëri, për ulje të punësimit dhe më radh. Prindrit kanë filluar nga ahli të gjejnë zgjidhje të ndryshme, është ajo që një pjesë e mirë po fillojnë të kërkojnë për mësues pas shkollës për të mësuar, sepse normalisht me 2 orë mësim që kanë bërë absolutisht, ndërkohë kanë gjetur zgjedhje, po, nuk kanë ato rregullin duri prapa. Pra ti e hoqe nga një gjë që është legjitime dhe duhet ta kontrollosh vetë dhe futen after school me prindrit në frym tjetër fëmijësh. Prindrit nuk po e bën sepse ja thot shkolla. Jo, nuk po them. Prindrit po e bën nga halli të detyruar. Por ideja është rezultatin duhet ta shohë dikush tjetër. Prindi është përpara këtij fakti që unë deri në 10 e kam fëmijën në shkollë dhe nuk më kam mësuar asgjë. Dhe fëmia 4 ose 5 lëre. Dhe fëmia deri në 10 do rrinte me të njëjtët shok çdo ditë. Ndërkohë duke qenë në after school dhe kemi përzier me 40 të tjerë. Të rrof domethënë që është pamë.